Të nderuar televizikues, mirëmbrëma. Një atentat mafios nga ata që jo rallë ndodhi në vendin ku ne jetojmë, ka ndodhur në Fushkruj. Kumbeti i vrarë, Gentian Bejtja, ish policë i burgjeve. Duhet theksojmë që Gentian Bejtja është atentatuar disa herë, tre herë më duket, nuk jam shumë i qartë ose katër, dhe më në fund atë e kanë vrarë. Në fakt, kjo është ngjarja më e përfolur e ditëve të fundit. Po, pse ka gjurmë, zoti Hoxha, për një njeri i cili formalisht ka qenë një dije, ka qenë një polici i burgjeve, si ka mundësi të shkaktoj një reakcion kaq të madh dhe media shqiptare, po dhe publiku i gjerë, janë dalur veçanërisht në këtë ngjarje. Sigurisht që kjo ka arsyet e veta. Sy u kthye ai me faktin që ai më pas policit të burgjeve, ndoshta edhe në atë kohë, u kthye në një njeri shumë i rëndësishëm i botës së krimit, të cilin kanë tentuar, siç tham, ta eliminojnë disa herë. Për këtë çështje, por dhe për ngjarjet e tjera, në ngjarje tjetër të botës së krimit, të cilat nuk mungojnë në vendin tonë, do të flasim në pjesën e parë të këtij emisioni. Dhe unë do të kem në studio Artan Hoxha, si zakonisht, zoti Hoxha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Andi Tela dhe Neritan Sejamini, mirëmbrëma, faleminderit të treve. Në pjesën e dytë do të flasim për një çështje që e mësuam fare pa pritur nga shtypi uaj. Por edhe kjo ngjarje ka ardhur dhe është bërë, është, do të thënë, një lajm shumë i rëndësishëm në vendin që ton. Vendri Trumpit po zbret në Shqipëri. Trumpi thuhet që vjen në nëndor, si shton shumë njerëz, si shton dhe shumë sondazhe, ndoshta vjen, ndoshta s'vjen, duhet të thënë në këtë rast, përdorim ne një fjalë që në shpesh e kemi dëgjuar në Kinë, ndoshta jo, ndoshta po për të qenë brenda. Por ai vendri është e sigurt që po vjen për të kryer biznes shumë të rëndësishëm në vendin tonë. Këtë do të jemi gjithsesi në pjesën e dytë. Tani fillojmë pa humbur kohë me pjesën e parë. Zoti Hoxha, ditën e premte, të zhuma, që është edhe si e zezë e premtja, një atentat mafios i mori jetën një personazhi mjaft të njohur të botës krimit në zonën e Fushkruajs, Gentian Bejtja. Bejtja në cikë... Cikë kemi dhe... Unë me njërë më shkojë mëndjet e Bejtja Ynor, sa e pashet gjitha, por emra dhe mbiemra tu janë shumë të ngjashëm dhe të... Afro 8 muaj më parë, aty u bë një atentat në banesën e tij ku u vra kunati dhe u plagosën 2 fëmijët. Më përpara janë bërë dhe atentate të tjerë. Çfarë dihet për ngjarjen dhe a kishte mundësi të parandalojë ajo? Dhe ç'ishte ky njeri tani, zoti Hoxha, që është kaq i fuqishëm, sa atentatore disa herë nuk e vrasin dot, dhe të gjitha, ju si është një polic, por duket i njeri rëndësishëm i botës së, jemi ne botës krimit. Qarë është kënë njëri dhe një? Më nëzë ka buaj ditë në premte, në drek ishim bashkë. Kur më damë... Këtë pjëta unë shiko më s'ka në krim, po. Shiko më s'ka në i vrasje. Be, dhe se jam i njështë. Dhe në basë qere kore, unë i qova... Qove mesaj më atit, e? Qove mesaj... Sa po ndodhi, tha. Nga e ndodhi. I thashtë unë shiko më së në ndodhi gje... Lërë kjofti, thashtë unë, më së në ndodhi gje për të janë. Ndodhi dhe kjo. Do të ketë një lloj grafiku, ylli se s'po i përballojnë dot, janë kaq shumë sa. Ngjarjet janë shumë ta. Nuk po i përballojnë dot, me thënë drejtë. Tani, që ky ka qenë polic burgjesh, edhe po ta pyesë vetë ata e ka harruar. Unë nuk e di nga hyri vitet e fundit në sistem ky fakti që i ka qenë se ata të Fushkrujës kanë qenë të gjithë ndonjëherë gardian të burgu i Krujës, i Fushkrujës. Gjithsa që më me krimin ka qenë në fillim sepse në këtë shkollë thotë gardian, ha? Deputeti i zonës ku ti çonte ata? E i qonte te burgu i Zaharis nuk e kaj, po e i qonin atje. Dhe më thënë deputeti i qonte këta në punë. I qonte atje, tani, në moment që ta shkonin atje disa muaj, shikonin që matë rogë nuk jetoj. Dhe e linin atë zanadho, dhe se avlen të baragjera me rogën e gardianit. Këshu që kjo pjesa që të shqitet... Dhe apa e horizonti tjetër. Si polic... Se avlen të baragjera. Pra, a i vetë... Me rogën e gardianit në fshatar dhe Krujës dhe në Fushkruj jetohet shumë mirë. Me aq sa i njofun, do më thënë, a i nuk e mbante mend vetë që ka qenë tek... që ka qenë gardian burgjesh. Edhe nuk e isha asë për në i këshu krenari që ta përmënde. Me gjitha të kjoj ka ngellu se përsa duke jushe vetë me punë administratën në... Një pjesë e njëzve të botës krimit e kam pasu një të kaluar të tilë, policeske.
Pra kam punuar diku në polici. Po gardiani sa burgjë... personajet njohur në Shqipëri, kam punuar. Ata po, par. Ata kanë qenë. Dhe qësa po kishim të që solën e kësa duan në Kosova, është ata një po, tira ka, që nga po, Julis, sepse ata kanë qenë të forca speciale, kanë qenë në policinë kriminale, kanë qenë në forcën ndërhyrje shpejt, kanë qenë oficerë policie, pra kanë qenë në sektor aktiv të policisë shtetit, që i kanë bërë që të mësojnë se si funksionon edhe shteti, po se si funksionon dhe bota e krimit. Ndërkohë, gardiani burgjeve nuk është ndonjë detyrë që i jep atij ndonjë farë peshë. Megjithatë, kemi të ngjarje. Ne dhe këtu, edhe kur ndodhi ngjarja e vjetme, jemi marrë me trajtimin e këtij rasti. Pa tjetër që ky është një personazh shumë i rëndësishëm në atë zonë, dhe personazh u bë akoma dhe më i rëndësishëm për shkak të ngjarjeve të fundit, të viteve të fundit. Gentian Mbejta në vetvete nuk ka pasur ndonjëherë band, nuk ka drejtuar ndonjë band ose grup. Por ka qenë pjesëtar her pas here i grupeve të cilët kishin nevojë për ekspertizë. Pra, kishin nevojë të godisnin kundërshtarët. Dhe Gentian Mbejta ka qenë... Do më thonë, sa duhet godit këndë shaj këta atrisin nga Gentian Mbejta? Të skuadrë sulmi, jo të gjithë, sepse një pjesë e kërkonin, dhe prandaj në këto momente, ngjarja e tij ishte e pashmangshme. Thjesht u habita që e gjetën kaq kollaj, në kaq shpejt. Por ata po e kërkonin me insistim dhe ky nuk u largua nga Shqipëria, me thënë drejtën, edhe pse thuhet që ka qenë jashtë, ky ka qëndruar. Do të thonë ti po thuaj që ai vepronte shpesh në për llogaritë disa grupeve kriminale. Ka qenë në shumë ngjarje të rënda në trekëndin e famshëm që quajmë në trekëndin e Bermudeve, fushkruj Durrës Tiranë. Pra është nga njerëzit që del ose në pjesën organizative të ngjarjes, ose në pjesën logjistike të ngjarjes, ose në pjesën e ekzekutimit të ngjarjes. Por në vitet e fundit, për shkak të një konflikti të madh midis, nuk ishin dy grupe, por ishin dy alianca grupesh, se kanë dëgjuar ditë e fundit kanë dalë terma të rinj, po në Shqipëri nuk ka terma më të ndënjë se alianca. Nuk krijojnë dot në as kartel, as ky është problemi se kush do të drejtojë, po kishim dy alianca, dy pal, të cilët kishin krijuar një konflikt me njëri tjetrin. Dhe në njërin kraj ishte Fushkuqja, Mervis Martinaj, Lezha dhe Shkodra. Ky ishte njëra pal. Pala tjetër ishte të gjithë grupet e zonës së Fushkrujës. Që të mos i numërojmë me emra një nga një, në të cilët kishin mbështetje nga Tirana, mbështetje nga jugu i vendit, nga Vlora, mbështetje nga Durrësi. Përfshirja e Gentian Mbejtës në këtë histori ka qenë për shkak se ai u bë pjesë e grupit që vinte nga Veriu. Dhe mori përsipër disa goditje në zonën ku ai jetonte. Po. Dhe kjo gjë e ekspozoi atë kaq shumë. Dhe ja bëri atij tashmë, pra e çoi atë në përfundim. Zoti Hoxha ka kryer ky. Po patjetër që ka kryer, më vrasësh edhe atentate, po them ka qenë një periudhë kohore. Tani e vran atë. Prej 3-4 vitesh ka qenë një periudhë kohore kur ky së bashku me dy persona të tjerë, një nga Shijaku dhe një tjetër nga Sukthi, tashmë dy nga ata janë vrarë, një i tret ka mbetur. Pra Mbejta dhe personi tjetër, i njohur me Novkën Maneci, janë ekzekutuar, ishin një skuadër ekzekutimi e frikshme. Ta bën një seri ngjarjesh, këta po u përfshin në disa ngjarje rresht. Dhe përfshirja në këto ngjarje të krijon një problematik, jo thjesht kur identifikohesh se je pjesë e skuadrës së ekzekutimit, por kur alianca që ti ke qenë i përfshirë e ka humbur betejën. Sot Ervis Martinaj dihet që ka dalë nga loja prej kohësh. Grupi tjetër i Shkodrës ka marrë goditje të fortë dhe të rëndë dhe ka dalë pashtu nga loja. Grupi i Lezhës në situatën e krijuar ka kërkuar të bëjë alianca të reja dhe nuk ka arritur dot i garantojë atij pa prekshmëri. Por nga ana tjetër Gentian Mbejta ishte një rrezik shumë i madh edhe për zonën ku banonte, sepse ishte njëri me aftësi të mëdha për të kryer akte kriminale. Ishte i aftë të përdorte disa lloje armësh, përfshirë snajperat dhe antitankët. Dhe gjithë zona aty e quani një problem shumë të madh dhe kishin kohë që e kërkonin. Pra, si them, Gentian Mbejta ishte kthyer në një armik publik për atë zonë, jo thjesht për policinë, po për gjithë zonën. Sepse ata mendonin që përsa kohë ky ishte gjallë, ishte një kërcënim serioz. Dhe fakti që ai thash nuk ishte një shtab, nuk ishte një organizat vet, por ishte një
më tepër një qitës individualist, por që bashkoj e pasere në varsit të aliancave që krijonte, e bën atë një personazh i cili ishte rrezik serioz në zonën e Fushkrujës. Dhe prandaj kundështarët e tij morën vendimin që ta ekzekutonin me çdo kusht dhe me çdo çmim. Sepse ndryshe e dinin që ai do të vinte. Apo ky më tani, ka marr pjesë në shumë vrasje shumë vështirë të identifikohet. Tani, në shtylli, shumë gjera. Atentati nuk korrik. Sa vjen këtij Vis Martinez të jo, nuk ka lidhje, ky ka qenë me Vis Martinez, nuk është është ka qenë me Vis Martinez. Ky ka qenë me Vis Martinez. Ka qenë kundërshtari Vis Martinez. Çe ke shkruar në disa vende që ky ka qenë pjesë e ose më saktë, ky ka kryer punë për llogari të aliancës ishte Ervis Martinez. Nuk është pjesë e atyre, por ka kryer punë me porosi për llogaritë atyre. Pra thashë një, ky s'ka qenë, nuk ka kryer ndonjë ban, edhe ka pasur një qëndrueshmëri që rrinte aty. Por ekspozimi i viteve fundit ja krijoi këtë problematik. Në të kaluarën kur ka pasur histori bashkëpunimi në shumë ngjarje me grupin e Niklos dhe sidomos me Enver Stafukun, në momentin kur Enver Stafuka është rrëmbyer dhe është dukur, u morë në Fushkruj, ka qenë dhe ky prezent aty, por ajo ngjarje këtij ka shërbyer për të parë se ky mund të kishte shikusin se nuk mund të kishte së shpejti të njëjtin fund. Kolegu ynë thotë vazhdimisht që për shikusin thotë ai, jo për mua, ç'është Stafuka? Stafukun e njohin më shumë se deputetin e zonës aty. Më e rëndësishme. Ka qenë më e rëndësishme se ka qenë njëri që edhe kur është rrëmbyer, është torturuar, është filmuar dhe është dukur kufoma, është një nga njerëzit që ka provuar përpara këtë që ndodhi, që ka ndodhur këto vitet e fundit, po Enver Stafuka ka dyshohet që ka qenë në të paktën 31 akte kriminale, vrasi kryesisht. Edhe përfshi nga vrasjet më të bushme që ka ndodhur në sidomos në kryeqytet. Në atë moment, ngjarja me Stafukun i ka shërbyer Gentia Mbetjes për të kuptuar që kjo që i ndodhi Stafukës mund t'i ndodhte dhe Gentia Mbetjes. Dhe kjo në ato momente ka mbajtur, ka bërë dhe ndryshimin e kursit vet. Është këputur nga, si them, nga grupi që ka ndërtuar deri në ato momente dhe ka krijuar këtë aleancën e re. Atentati i vjetshëm në Korrik, pra nuk përmbajmë shumë me të kaluarën sepse thash ky ka histori shumë të gjatë, kur aty në banesën e vet ju vra Kunati, i cili ishte shoferi i prokurisë apelit, dhe ju dëmtuan dhe fëmijët e mitur, ndërkohë ai ka qenë atë makinë dhe ai ka zbritur para se të hynte në banesë, ka zbritur nga makina. Autorët i hynë në banesë dhe e goditën. Që nga atë moment, pra që nga i moment, u dyshua që Gentia Mbetja do të reagonte dhe në mundësin e parë që do të jepej, do të godiste. Por nga nga tjetër i mori dhe i mesaj shumë fort, se tashmë në zonën ku ai kishte operuar gjithë jetën, e kishte të pa mundur të qëndronte. Një ndër hapat e parë që mori Gentia Mbetja është së pari largoj familjen e vetë, e shtë teritorit Shqipërisë, që të mos sënoj nga kundështarët dhe të kishte si them kratë e lirë që dragonte, u përpoq të rikthej të godiste, por koha nuk i mjaftoi dhe si me sa duket balancat kishin lëvizur shumë fort në drejtim të kundështarëve të tij. U fol e dëgjova edhe sot që thoshin që Gentia Mbetja pse prokuroria nuk e mori ta bënte bashkëpunëtor. Njëri se Gentia Mbetja nuk bëhet kur bashkëpunëtor. Bëhet. Nuk bëhet kur bashkëpunëtor. Ky ishte njëri i rrahur me vaje me uthull, dhe nuk ishte njëri që bëj bashkë. Ky pa tjetër që do hakmeri për atë që kishte ndodhur. Dhe prandaj thash që eliminimi i ti ishte me kërkoj me gjithë kusht. Tjetëra që do të them, e fundi që do të them, në ngjarën e kaluar, nëse e kujton, policia bërë një veprim që e bëhet zakonisht aty, ty shkojnë arrestohen disa personajet zonës. Ja. Që janë historikisht të njohur, që janë nga fisi Haka, nga fisi Bami, apo nga fisit tja, shkojnë atje. Bami u përfor shumë. I mbledh njërë. Në atë kohë u arrestua dhe Walter Bami. Sepse u tha që ati u gjetën faktor plotësus, pra u gjetën gjurë mbaruti. Në fakt, duke patur parasysh që ka patur dhe një konflikt në zonë, dhe afërsia që kanë banesat e tyre në vëndi këndodhen, duke patur parasysh edhe influencën që ka Walter Bami në zonë, a ju akuzua se ishte i përfshirë në atë ngjarje. Në fakt, mbas hetimit, mbas u skaduan në fatet e se ka qenë në arrest Walter Bami, prokuria fillimisht në shojë, mbas të sigurisë, dhe gjykata e qojë në
në arrest pjak, dhe më mbrapa e shoj fare masën e sigurisë, sepse nuk u gjetën prova që Walter Bami ka qenë i përfshirë në atë ngjarje, sepse akuzohet se ka qenë direkt në ngjarje. Në rasti konkret, sërish u hodh në media një të informacion që sigurisht tash vjen edhe herë nga strukturat e hetimit, që dyshimet janë që mund të jetë përfshirë prapë një të njerëz. Policia ka shkuar në banesën e Walter Bamit, nuk e ka gjetur aty sepse Walter Bami 4 ditë para, është verifikuar tashmë, është larguar bashkë me djalin e vet jashtë Shqipërisë, i vllai vet nëse diun. Është larguar pas vrasjes apo më përpara? Duhet të ketë para vrasjes. Sepse para vrasjes ai doli nga arresti me burg, po 4 ditë para vrasjes ai ka udhëtuar nga Shqipëria në vend të në drejtim të një. Domethënë me pak fjalë zoti Hoxha ti thua që ky me hall në gojë ishte tani me sot me nesër, ëh? Ky ishte kush do ta gjente, kush do ta gjente i pari do ta vriste. Tani vite fundi i pyetjes që më bën. Kela kupton ti? Pyetja e fundit tillësh tani ses. Domthonjë gjaja e fundit që më pyetë ishte fakti që kush dyshohet. Kush dyshohet? Pra, të interesuar për eliminimin fizik të gjendja mbetjes kanë qenë shumë. Në atë pell. Çka ti çka bërej? Kanë qenë shumë. Po më afër thotë. Nga veriu, jo. Por duke qenë që zona e Fushkrujës është zonë shumë e vështirë, për të futur dhe për të vepruar, pa marrë një miratim lokal, pa patur njohje aty, pa patur një mbështetje lokale. Do të duhej dhe lejë thua ti për. Edhe po sepse do hysh në territor që mund të godasin përpara se të mbarosh punën. Dhe tjetra, duhet të kish informacion se ky është njëri që ruhet, nuk është njëri që thash të kanë kërkuar, kanë vite tëra që e kërkojnë, e se gjenin dot aty. Dhe duket që informacioni ka qenë tepër i sakt për vendodhjen e tij dhe ata kanë nuk kanë humbur kohë, kanë shkuar drejt në banesë, kanë gjetur derën hapur dhe ka kryer ekzekutimin. Dyshimet janë deri në momente që skuadra që ka kryer vrasin, pra dyshohet që janë të paktën 4 ose 5 persona deri tani, janë njerëz të cilët kanë patur mbështetje lokale, por që nuk janë të zonës. Është një skuadër, pushkatimi, e cila është shumë e rrezikshme derisa ti vijora se mor punën ke parasysh gjithë. Deri në moment është një skuadër e cila ka vepruar në mënyrë perfekte. E ndihmuar thash dhe nga faktor lokal. Në punë tani dhe nga informacioni. I dikim një ditë po. Kishim herën e parë. Po mund të ketë qenë herën e parë dhe tjetra u fol që sepse vrasja ndodhi ditën, ëh? Nuk kishte nevojë, u tha u fikën dritat, u thati. Shiko, fikën dritat për kamerat, për DVD-rët e kamerave. Ta shpjegoj këtë gjë, se u thanë që nuk e kapën kamerat, se u fikën dritat. Tani u kam ndjekur disa vrasje që nga momenti kur filloi lufta me këtë aleancë që përmenda. Që të godisin rrjetin e personave që kishte Ervis Martinaj, kam parë një vrasje për shembull në Milot. Ai kishte kamera Ylli Ibrahimi, kishte kamera në mënyrë të vendosur në mënyrë perfekte, s'kishte aty nuk i shtonte miu kur hynte në zonë. Jo një makinë apo një mjet. Dhe ai çfarë bënte? Ai kishte të instaluara në celular dhe para se t'i afrohej zonës, banonte, ndiste celularin e kontrollonte gjithë kamerat. Pasi pyesë dhe rritin informatorëve vetë, po kontrollonte kamerat. Ditën që i bën atentatin, çfarë ndodhi? Autorët që kishin shkuar të veshur me uniforma të policisë, me mjetër kundër tabel, pra që ishin vajtur si skuadër speciale e policisë. Çfarë përdorën? Nuk ka nevojë të fikin dritat. Kamerat kanë një pajisje që quhet bllokues i kamerave. Dhe ai nxjerr kamerat jashtë përdorimit. Ai ka i rreze, duhet të afrohesh DVR-s ku janë kamerat. Futur bllokuesin atë dhe mbaroi filmin. Ai bllokon. Dhe atë ditë personi që u godit aty ka qenë në një drek, ka qenë pak i dehur, nuk e ka hapur celularin, nuk e ka parë që kamerat e tij nuk punonin, u afruan vendin e ngjarjes, unë po them s'kam parë ndonjëherë aq kamerat instaluara sa të pas në atë vend aty. Pra autorët kishin përdorur bllokues kamerash. Dhe në rastin konkret, mundësia më e madhe që kanë përdorur është një sepse ajo është një pajisje e vogël, është pajisje e madhe, është pak më e madhe se ky celulari dhe është pak sepse e kanë parë dhe ajo aktivizohet, ka një rrezë që duhet të jetë dhe të bllokon sinjalin e kamerave. Kështu që në rastin konkret, unë dyshoj që duke patur parasysh një seri vrasjes që kanë ndodhur në zonën e Larushkut, të Niklës, të Fushkrujës, të cilat janë pa autore sot e kësaj dite, edhe kjo do të ngjelet në një situatë, ne se kemi gjetur kur kush e rrëmbeu stafukun e pam para kamerave. U vra shoferi prokurorisësh apelit vitin e kaluar, s'ka autor. I thua dhe bedja e ikën kështu në këtë mënyrë. Në këtë situatë, nuk e kupton njeri, në këtë situatë, se kush e vrau. Thash, me këtë armiqësi që kishte krijuar bedja dhe me ata kundështar që kishte, ai kishte të pamundur, pra e vetme mundësi që ai mund të mbijetonte ishte të largohej nga Shqipëria, por
grupet kundërshtare ishin kaq të fuqishme sa mund ta gjenin atë kudo që ai të gjendej. Kështu që sot jemi fiksa të situatën e famshme të Gabriel Garcia Marquezit, pra fundi i kronike të paralajmëruar. Kronike që ketë paralajmëruar. Ai e kishte të paralajmërimin e tij e kishte ose msa kishte ultimatum se kishte paralajmërim dhe janë bërë të gjitha lëvizjet e mundshme, janë bërë të gjitha përpjekjet për ta gjetur vendodhjen e tij dhe për ta ekzekutuar. Dhe në të dyja rastet ata e kanë goditur kur është afruar në banesë. Me sa duket, ai duhet vazhdonte të qëndronte dhe për disa kohë mbase balancat mund të prisheshin dhe erat frynte në favor të tij. Në këtë moment tani dyshimi tjetër i fundit është që si e morën vesh ata kaq shpejt. Ja. Autorët, ku e dinin dha me saksi kaq të madhe, ta ju kthyen banesë. Dhe këtu, vim te pjesa tjetër, që si e morën ata kaq shpejt informacion? E morën sepse ata kishin kanalet forta informimi, apo e morën sepse ata që e strehonin, mund t'jen vënë nën trysni, që mund goditeshin dhe ata vetë, sepse po e strehonin këtë person, dhe ata mund t'a kenë shitur. Gjithsesi, thash, kjo ngelet pjesë e timi, po ne nuk do ta marrim vesh të ngjarje, për një kohë të gjatë, për deri sa ndonjë nga ata të grupit që ka kryer ngjarjen, mund të flasë në të regojë të paktën si është organizuar kjo. Më tej, me gjithë backgroundit, thash, që ka qenë Gjendja Mbetje, me gjithë atë çfarë përfaqësonte ky, me ngjarjet ku ky ka qenë i përfshirë, pra është akuzuar për goditjen e disa figura më të rëndësishme që ka edhe sot e kësaj dite bota e krimit organizuar në Shqipëri. Ky ka qenë i përfshirë në përto. Në më të rëndësishme. Sepse gjithmonë skuadrat e vrasjeve që hynin, që vepronin në Tiranë, kryesisht në kryeqytet, vinin nga kjo zonë. Por sot jemi para këtij fakti, thash edhe një herë, pjesa dërmuese atyre që njihen si personazhe të rëndësishme në zonën e Fushë-Krujës, nuk ndodhen aty, ndodhen jashtë vendit. Unë kam thënë disa herë që kanë tashmë kanë marrë dhe familjet. Thash në rast konkret, personi që i vajte në parit e shtëpia ishte Walter Bami, Walter Bami që ishte larguar nga Shqipërisë me fëmijët. Si. Pra, në këto kushte, dhe në një situatë tillë me një histori kriminal kaq të madh, ku shteti nuk ka ndërhyrë për 30 vjet me radhë, mos prisni që ta paralajmërojnë sot me veprime me posboqe në rrugët e. Se jam ti kishe pakat kur thash unë Orxhës që shiko tani për të enën se që ndodhë me krimin këto, me mos ka ndonjë, bile me ne ishte edhe pronari televizionit, Endri Meksi, i cili a i kesh i fort, sa që që thot kyta. Kur ajo ndodhi për 15-20 minuta? Në kufton të, se unë nuk po thosha në një gjithë të pa ditur tela dhe të pa njohur. Ajo është që me dy fjalë, se kryqëteti krimit folim në kaluar është Dubai për botën, Nësa ne kemi ngjitur këtu, është Fushë-Kruja. Ngjitur me aeroportin. Është ngjitur me aeroportin. Kryeqyteti. Aeroport sigurisë lart dhe këto ngjarje që ndodhin 2 kilometra larg aeroportit, a që është? Ai bëhet më afër se. S'keni në gjë, ja. Jo. Kalojmë të tjerë. Diçka vetëm të, domethënë, ky si personazh kishte kërkuar azil jashtë. Kishte kërkuar azil në gjendje suedi që politik planuar. Azil politik. Politik. Politiko. Po duke treguar historinë se ç'e prisë të pafshë. Ka kërkuar azil se i rrezikoi jeta. I rrezikoi jeta. Edhe familjes vet. Ajo që duhet të thonë, se tani tha pak a shumë gjitha gjërat që u folën këto 3 ditë për ngjarjen. Në një kuptim, policia paguhet për të siguruar rendin publik. Paguhet për të parandaluar ngjarje kriminale dhe nëse nuk i parandalon dot, paktën për të zbuluar atë që ndodh. Për kështu në këtë mënyrë rrit edhe besimin te publiku. Në ngjarjen në fjalë, ne themi që ka ndodhur në një zonë të njohur për policinë, në një zonë të vogël, e cila mund të menaxhohet nga policia. Kemi një makinë të vjedhur 7 muaj më parë me targa të vjedhura, e cila kalon në rrugë. Kryen krimin, largohet, digjet bashkë me armët brenda dhe autorët pasi djegin makinën largohen me një mjet tjetër. Pra kjo skema që ndodh pak a shumë në të gjitha vrasjet e rëndësishme në këtë vend është rizbatuar në këtë zonë dhe ne prap nuk kemi asnjë shenjë. Kemi thjesht mënyrën që policia shoqëron 10-15 veta, të cilat i liron më pas, dhe ajo që ta tani është shumë e vështirë të zbulosh ngjarje të tillë nëse nuk ke investuar për të zbuluar këtë ngjarje si polici kriminale. Më shkruajnë zoti Hoxha i menjëherë të apo i djathtë ishte Betja? Qëllonda me dy. Jo Betja ynë, se Betja ynë është i djathtë. Betja që po flasim, Gjendja Mbetja, qëllonda me të dyja dorë. Thoj dhe të menjëherën dhe të djathtë. Ishte dhe përdorues si mirë me të dyja dorë. I kishte të dy punonte me të dyja dorë. Herë me njërin dhe me djathtin. Herë me tjetrin.
Okej, tani ikim këti momenti. Tani kemi, derën e kaluar në diskutuar mbjërësisht për 100 plumba jollën ati policit. Në Shkodër, po. Serit policis në Shkodër. Dhe shpëtoj ishtë këti. Shpëtoj bashkë me vlajnë i te. Me kunatin. Me kunatin. Shpëtojnë dhe janë mirë. Tani, pamit filmi këtë, që pamit ishin shumë të cmershme me të ndetën, o do mjeti që loja e shumë, sa të ti, po, sa të regova të premte. Undesi gjithi. Undesi gjithi. Të premte u podet të njëtën ditë që ishin bashkë, të kishin video në cikë për para dhe... Qfar dim për motivin e këse njare të një? Se kaluan disa ditë të një, policijës bërë, ti the, o dhe ti adresove një, njëzit që meren me drogën me gjithë, kush marrë me kontrolin e teritorit, për të parë me dronin e me këto gjërat e tjera. Tani, qëfar, ka një gjithë konkrete? Së pari, vëllë, pse po i mëshojmë kësa njëjarje? Dukin, nëse ti ke vërre që vazhdimisht ne ndjekim fenomene, nuk ndjekim thjesht njëjarje, po ndjekim fenomene. Sepse tashmë njëjarjet, pa i lidhur me njëra tjetërën, të duken si sporadike. Por njëjarjet në fakt kanë një, to njëjarjet që nuk zbulohen, se këto që zbulohen. Janë krimi në familje, krimi në pasioni, janë ty për aty. Pra, këto janë problemi në Shqipëri. Në rrasin konkret, kjo është një ngjarje të cilën ne po e ndjekim për të vetmin fakt, sepse policia e Shkodrës është policia sot që mban rekord në Republikën e Shqipërisë për numrin e ngjarjeve që kanë shënjuar oficerë të policisë apo punonjës policisë të Shkodrës. Janë vendos eksploziv, makinave të tyre, bizneseve të tyre, banesave të tyre, i kam qëlluar me armë, u kam bërë atentat, dhe ngjarja e fundit është një rast më ekzemplar. Ky djali, Gjergj Ndërshtiqaj, është në Akademinë e Sigurisë, është niveli më i lartë arsimor i policisë së shtetit. Pra, ky nga i moment që mëron Akademinë, hyn në strukturat drejtuese të policisë së shtetit. Ndërko, është një oficer policie i cili ka punuar në terren. Dhe në teritor ka mbuluar një nga zonat më të vështira të veritë Shqipërisë. Në zonën e Dukagjinit dhe ka mbuluar zonën e Shoshit. Një nga zonat me risk të lartë të kultivimin e kanabis. Dhe ky ndër të tjera ka qenë dhe monitorues i territorit me dron. Pra ky është oficeri që ndryshe nga që mund të raportonin drejtuesit e ditë lartë, ky ka dokumentuar se që ka ndodhur poshtë. Tani vim të pyetja, pse nuk u goditën ata lartë, po u godit ky? Sepse dikush që ka bërë marrëveshjen e ka shitur personin fjalë dhe unë prandaj këm ngul që kjo është një ngjarje që duhet hetuar dhe do të shkojë në fund për të paranaluar se çfarë ka ndodhur. Në janar janë goditur dy oficerë policie. Po gjithë kanë shitur atë ajo zbuloka kurrë. Ylli, dy oficerë të tjerë policie u janë djegur makinat në janar. Në ndërkohë ne tani jemi në fazën kur fillon kultivimi i kanabis. Ne do të jemi në një situatë të rëndë. Dhe pse i ndodh kjo policisë Shkodrës? Tash policia më e akuzuar këto kohë që ka qenë e pa mundur të përballet me krimin organizuar, me të gjitha është akuzuar Shkodra. Si është e mundur që po kjo e policia e Shkodrës goditet kaq fort? Në rastin konkret, për fat mirë, oficeri i policisë i ka mbijetuar sulmit. Ajo video, më takova që ditë ishte bëhet ngjande si kartelet Juarez me kartelin Sinaloa në Meksikë. Komplet si kartelet. Një barbarizëm, fat i madh që oficeri i policisë ka zbritur pak më shpejt nga makina, është pozicionuar mbrapa makinës, është qelluar me katër karikator, janë Kalashnikovi aty, dhe ka qenë një fat i madh që ka bërë që shpëtu makina shpërtheu, ai ka tentuar dhe të kundërpërgjigjet, është pozicionuar në pjesën e parë të makinës, por me një pistolet përball tre Kalashnikove, shanse që të përballesh janë zero. Ai ka shpëtuar dhe Zoti ka dashur që ai shpëtoi. Unë ta thashë edhe parë, ai shpëtoi dy turistë në verën e kaluar, por më sa duket, në datën 12 mars atë shpëtoi Zoti. Tani vim te pjesa. Pista kryesore që po hetohet për këtë ngjarje, për motivin pse ka ndodhur, është motivi për shkak detyrës së këtij oficerit policisë. Pra që ky të goditur për shkak të raportimeve që ai ka patur gjatë vitit kaluar për kanabisin, sepse ato janë çështje në hetim sipër dhe më sa duket ato çështje nuk janë pushuar në prokuri dhe personat që janë vënë në hetim tashmë ushtojnë që provat kundër jush i ka mbledhur oficeri i terrenit që është në rastin konkret gjej ndërshtike. Por nga ana tjetër, dyshimet janë që personat që kanë organizuar këtë ngjarje, kaq të ashpër, nga një oficer policie. Pra, ata nuk kanë patur frikë fare se po qellojnë një polic. Në gjithë botën, dallimi mes krimit organizuar dhe ligjit kush është, ata kanë një kod. Janë disa gjëra që nuk preken, disa kufi që nuk
kalohet. Punojësit e policis, dhe më thënë, nuk preken kolaj, sepse qojnë vëmandjen e agjensive zbatimit ligjit, vëmandjen e medias, opinionit publik dhe shtetit, mbi atë ngjarje. Tani, në rasin konkret, autorët që kanë organizuar të ngjarje, nuk janë mjaftuar me kaq, po ata kanë kërcënuar dhe familjen e oficerit të policis, dhe ata kanë kërcënuar që ajo që dështuan të radhë, po ata që dështuan këtë radhë në periferi të Shkodrës, pra ata që dështuan këtë radhë do ta tentojnë sërish ta bëjnë këtë gjë. Dhe kjo është akoma edhe më e frikshme. Në rastin e pashëm, një par oficer policie, të cilët kanë braktisur vendin, kanë marrë familje dhe kanë ikur. Një ngjarje tjetër u raportuan në Shkodër që mund të ishte sa juaj dhe po hetohet si e sa juaj për të marrë letra, por rasti konkret nuk kishin bënë me ngjarje sa juaj, kishin bënë me ngjarje të frikshme, por masa të frikshme. Prandaj, kjo është një ngjarje që duhet ketë dhe duhet shërbej edhe për të hetuar të gjitha rastet e sulmit ndaj efektivave të policisë në dy vitet e fundit në Shkodër. Thashë njëherë zona më e rrezikshme në Shqipëri për të punuar punonjës policie, sepse vihesh direkt në sulmin e grupeve kriminale. Që situata në Shkodër të ketë një tjetër, të ketë një ndryshim, duhet me pa tjetër që këto ngjarje duhet të hetohen dhe duhet të hetohen jo nga policia lokale apo nga prokuroria lokale, se ato e kanë të pamundur, por duhet çohet nga Tirana me grup specialistësh dhe ekspertësh dhe pastaj në ndërtimin e SPAK-ut. Nuk mund të hetojmë vjetë ju vu eksploziv banesës shefit krimeve, edhe ai po nga Dukagjini ishte. Po ta ti ju vu eksploziv atje, fati madh që shpëtuan njerëzit brenda. Pra ne nuk duhet kryqëzojmë duar dhe të presim që ata të dështojnë në atentat ose të mjaftoj me plagose dhe mos vrasin njerëz. Pra mos vrasin punonjës policie. Të gjitha këto ngjarje, kaq të shpeshta, me një zonë të caktuar që vazhdon të thashë të jetë zona me risku më të lartë kultivimi kanabisit, e bën të qartë se me kë kemi të bëjmë dhe me çfarë niveli të krimit kemi të bëjmë. Si jam kupton tani ti gjë që nga fushkruja, jo nga se kjo ka ndodhur më përpara, nga Shkodra zbret fushkruj. Pastaj nga fushkruja zbret në Vlorë, nga Vlora kthehet në Fier, e me radhë dhe gjithë pjesa gati gjithë vendi mbetet në thundrën e krimit. Dhe një gjendje të mërësisht të keqe. E kemi nënvizuar vazhdimisht. Është më gjërë se kaq. Është krimi që ka hyrë në ekonomi, krimi që ka hyrë në politikë, dhe prandaj kemi dhe një zhvillim më të madh të akteve që janë kriminale në thelbë. Kur shteti nuk lufton krimin, kur krimi gjen hapësirë në politikë, kur krimi gjen hapësirë në ekonomi, do ketë përplasje të tilla. Unë nuk e di nëse ka kriminal që është i tromur nga policia. Sepse unë nuk di që policia të ketë kapur paraprakisht kriminal, apo të ketë zbuluar akte, apo të ketë zbuluar grupe kriminale, si që duhet i bëjë, vetëm se kur i ngelin në dorë. Vetëm se kur ndodh një vrasje. Fillim tha Hoxha, këta janë policë. Të burgjeve të... Jo, po, në të gjitha këto raste, për shembull, ne nuk dimë rast parandalimi, nuk dimë rast zbulimit një organizate kriminale nga policia, pa ndodhur një ngjarje. Domethënë, policia jonë gjithmonë reaguese, ndodh diçka dhe vete, përgjithsisht nuk e gjen, pret, ka dhe një farë, ka dhe një qasje kriminale. Parandalimi, thua ti këto, nuk kanë lidhje. Për nuk është thjesht parandalimi, domethënë policia në çdo moment, policia dhe organet e rendit dhe organet e zbatimit të ligjit, në çdo çast kanë për detyrë që të hulumtojnë, të zbulojnë krimin. Dhe kur vjen puna sidomos për krimin ekonomik, për trafiqet, zbulimi dhe puna zbulimore është më e rëndësishme se sa... Se sa puna. Në më çfarë kuptimi ka në qoftë se disa persona përfshihen në një betej dhe vriten. Ajo që është rëndësishme për policinë është të zbuloj komplet trafikun, zbuloj këtë kriminale, të parandaloj e tjerë e tjerë. Për të ardhur pasaj tek fundit fare që në Shqipëri, megjithëse kemi kaq shumë drogë dhe kaq shumë krim, nuk kemi asnjë strategji kundër drogës, asnjë strategji kundër krimit. Pra nga pikpamja e politikave publike, qeveria është pothuajse inekzistente, nuk ka asnjë strategji, nuk ka asnjë plan, nuk ka asnjë analizë. Për shembull, gjithë ato që ne diskutojmë në studiot, dhe ndoshta një nga arsyet sepse këto analiza të rëndë ka shumë shikues është që ti nuk ke një raport nga policia që të analizojë krimin për shembull. Cilat janë zhvillimet e krimit? Cilat janë grupet kriminale? Cilat janë aktivitetet kryesore të krimit? Si po zhvillohet krimi? Si është luftuar? Çfarë ka për policia etj etj. Nuk ke raport vjetor. S'ke. Nuk ke asnjë raport, nuk ke asnjë analize. Pra ne jemi në errësirë dhe çfarë bëjmë ne? Ne presim sa të ndodhë një vrasje dhe diskutojmë në studio televizive, ai sa mund diskutojmë në studio televizive, zërëse nuk ekziston fare qeveria. Zoti Hoxha, gjatë kësaj jave, kreu i SPAK-ut Altin Dumani deklaroi publikisht se një prokuror i SPAK-ut dhe familja e tij janë kërcënuar nga personazhet të botës krimit.
Kemi ndonjë informacion për çfarë bëhet fjalë konkretisht dhe ndoshta dhe emri prokurorit të, prokurori që është kërcënuar në këtë rast? Tani, emri prokurorit në këtë rast, më e ka dhënë vetë... Zoti Dumani. Zoti Dumani, më dje pa mi reagim të spakut, mas deklaratës parë në media, për të mbajtur çështje në... për të tërhequr, për të treguar që kjo është pjesë e punës sonë. Pati një farë. Më shumë çështja u mediatizua dhe u politizua, më dje reagoi i pari, mos gabojë, reagoi Lizim Basha, të tha, po kërcënohen prokurorët e spakut. Por ylli, kur krasoj kërcënimin në përmjet një mjeti, në përmjet rritit telefonik që i bëtë prokurorit, dhe kërcënimin e ati oficerit policisë Shkodrës, që i hedhi 100 plumba në rrugë, atyre jemi në dy segmente krejt të ndryshme. Deri në këto momente, Republika e Shqipërisë, mos gaboj, ka një 225 dëshmorë të adheut në radhë dhe policisë shtetit. Sa? 225. Ndërkohë, nuk ka asnjë prokuror të rënë në krye detyrës, dhe asnjë gjyqtar të rënë në krye detyrës. Pra, heroin deri tani i ka pasur policia. Tani, a mund tjetë shqetësuse, dhe a duhet tjetë shqetësuse që i kështonë prokurorët e spakut? Kini parasysh, sot, prokurorët e spakut janë njerëzit më të mbrojtur të Republikës. Kanë mbrojtje më të fortë dhe se presidenti i Republikës, dhe se kryeministri. Lëvizi me eskort, po me eskort nga më të mirët që ka Shqipëria, shoqëruesit e tyre, familjet e tyre po ashtu janë të nën monitorim dhe lëvizin me eskort, fëmijët e tyre po ashtu janë nën mbikëqyrje gjithkohës, kanë mbrojtje ligjore, kanë rrogat janë më të paguarit. Sot, ylli, drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, Muhamet Rumbullaku, që ne i kërkojmë që trajtojë të gjitha nga ju. Muhamet, po. Se dëgjova dhe zotin Seamin tha pak më parë, pagohet 3 herë më pak se oficeri i policisë gjyqësore, jo prokurori i spakut, oficeri i policisë gjyqësore. Pra drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit pagohet 1300 euro. OPG-ja i spakut pagohet 3700 euro. Që këtu bëhet diferenca? Ai polici që i kanë bërë atë pritën atje, që s'ia kursyen 100 fyshe dhe shpëtoi zoti, e ka rrogën 520 mijë lekë vjetër. Pra, nëse krimi organizuar kërcënon, dhe unë nuk e vë fare ndyshim që do t'i kërcënoj prokurorët edhe gjyqtarët, tani jemi vetëm në fazën e fillimit. Më vonë ti do të shikosh situata sa më shumë të ashpërsohet goditja e agjencive zbatimi ligjit kundër krimit, aq më e madhe do të jetë kundër reagimi. Ende bosët e grupeve kriminale kanë shpresë që nëse i dënon shkalla e parë, mund ta ndryshojnë vendimin apel. Nëse i dënon apeli, mund ta ndryshojnë vendimin gjykatës. Po kur të mbarojnë të gjitha shkallët e gjyqësorit, kur ata të ngelen të dënimi maksimal dhe kur të sekuestrohen dhe pronat, atëherë do të vijë kundërpërgjigje e tyre. Kjo është një fenomen që ka ndodhur në gjithë botën. Kur u godit prokuroria dhe gjykata italiane, kur goditi fort Cosa Nostra. Kur goditen në gjithë botën prokurorët dhe gjyqtarët, kur godasin fort krimi. Deri në këto momente ne jemi akoma në një situatë ende bosët e krimit dhe të organizatat kriminale në Shqipëri mendojnë që mund t'i menaxhojnë çështjet që janë kundër tyre. Ende ata shkojnë jashtë, rrinë në Dubai, rrinë në Istanbul, rrinë në Skandinavi apo rrinë në Amerikën Latine dhe mendojnë që qandej ata mund të vazhdojnë dhe biznesin e tyre, pra narkotrafiku në aktivitetet tjera paligjshme dhe nga ana tjetër mund të negociojnë në Shqipëri për të patur dënime sa më të ulta. Jo më larg se më që ma kuptove, dhe edhe të pjesën e spakut, në datën 17 janar, doli një lajm i madh me bujë nga policia, nga Ministria e Brendshme, u arrestua, thoshte, nga bashkëpunimi me Interpol Abu Dhabin, personi shumë i kërkuar Julian Meçaj. Julian Meçaj ka qenë drejtuesi i Forestradës Range Rover në 20 qershor të vitit 2019, kur ju bën një atentat Plaren Dervishit, e ishte pasajgjeri, dhe mbrapa ka qenë Bashkim Haxhia. Ka qenë një ngjarje bra një atentat shumë jashtë. Mbas kësaj ngjarje, ka ndodhur në nëntor të poatë i viti, atentati ndaj prokurorit të Durrësit, Arjan Ndoja, ku mbeti i vrarë njeriu më i pafajshëm që ishte aty, shoferi i tij 23 vjeçar, Andi Malo. Dhe pastaj erdhi një seri ngjarjesh. Julian Meçaj është pallë në kërkim, u dha me bujë të madhe që e arrestuam dhe do ta sillim në Shqipëri, sepse këto ta lidhim me rastin e kaluar, javën e kaluar ku na u tha që apo ekstradojmë nga Dubai apo jo.
Atëherë, sot, Julian Meçaj është i lirë, është liruar nga policia e Emirateve të Bashkuara, është lejuar të vazhdoj jetën i lirë, qetësisht në Dubai, se Dubai u kap, dhe kërkesa për ekstradim e vajtu nga Interpol Tirana apo nga Republika e Shqipërisë. Nuk është konsideruar. Për këtë person, ky është mbajtur më përpara i mbanin 40 ditë, tani mbajnë 60 ditë, pra nga 17 marsi, se si vjet qelloi, nga, më fal, nga 17 janari, ne jemi në 18 mars, na qelloi shkurti një ditë më gjatë, pra me 29, prandaj ai ka ndërtuar një ditë më shumë. Julian Meçaj sot është i lirë dhe ky është dështimi i radhës për të ekstraduar ata që ne i quajmë të pa ekstradueshëm. Pra, sot, një personazh tjetër, në radhën e parë tash, nga Dubai, se ekstraduan dot njëri këta. U lirua. Po nga një vend tjetër kanë ekstraduar ose se nga Dubai si? Duhet të harrojmë, nga një vend tjetër kanë ekstraduar këta. Çdo po thuaj çdo javë ti shikon nga 2 nga 3 që ekstradohen. Jo, këta që deportohen. Jo, jo, që ekstradohen, jo ata që sill me nëpërmjet Frontexit, por ekstradime kanë nëpërmjet Interpolit apo dhe vendeve që kemi marrveshje, por kemi ekstradime, kanë vazhduar nga Greqia, nga Italia, nga Gjermania. Kjo janë sepse varet çka krime shkon bo. Do të thonë janë personazhe të dënuar 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet për krime jo të barabarta me këta. Pa, patjetër. Prandaj ka edhe kaq kollaj ata, ndryshe. Tëra. Nuk e në këtë histori, do të thonë kërcënimet sigurisht janë gjë më normale që mund të drejtohen ndaj njerëzve të ligjit. Ktu ne kemi numëruar vetëm polic të vrarë në krye të detyrës. Nuk kemi as prokuror, as gjyqtar. Spaku është ndërtuar i tillë për të përballuar çdo lloj presioni të mundshëm nga bota e krimit. Ajo që duhet parë në muajt apo ditët e vazhdim është se si do jetë përballja e tyre me njerëzit e krimit në momentin e konfiskimit të pasurive të tyre. Sepse një trafikant apo një akuzuar apo një dënuar për krime të rënda edhe mund të pranojë dënimin. Gjithë thelbi i tyre është te resurset ekonomike. Momentin që ti do i sekuestrosh atyre parat dhe mundësisht gjithçka investimet që ato kanë bërë me paratë e krimit, aty do shihet se sa real do jetë kërcënimi dhe sa me pasojë mund të jetë ky lloj kërcënimi. Pra, qartë. Vetëm se parat, gjithçka është lidhur me parat ylli. Dënimi 10 vjet, 15 vjet, 12 vjet i dikujt që vazhdon biznesin e tij, themi thonë se dhe nga çeli. Nuk ka thua ti, ka një ankesë. Ka me konfiskim me parave. Edhe në Itali historia ka është filluar në atentate dhe në krime makabre, thjesht nga momenti që Falcone e Borsellino filluan të merrnin paratë, sekuestronin paratë Cosa Nostra. Aty filloi përballja e madhe. Me këtë pyetje, pse u kërcënua prokurori Spakut, si keni dhe strishën aty, si nuk patëm, patëm një sinjalizim, edhe u përpoqim të analizojmë. Nuk dihet emri, dihet nga ka ardhur, po thash, nuk përbën, nuk është asë nuk është një rast, asë në interesin e qartë, Spakut. Po këtë tha dhe Tela... Ka qenë ambient të mbyllur dhe u bë publike, qartë? Ka qenë një takim informal, informal. Ku ka ndodhur kjo dikar. Por, thë, Spaku është aty, sepse është ngritur për të duruar këtë lloj presioni. Tani unë skaletës... Interpretohet që presioni i krimit të vjen për shkak të frymës që ka dhe politika. Spaku është aty dhe gjykata speciale është aty për të për të vënë në presion të gjithë, krimi i vënë në presion të gjithë. Fillon me median, me policin, me prokurorin, me gjykatat, me agjencitë e tjera të zbatimit të ligjit. Pra, ajo është një betejë e përditshme. Në qoftë se këta do trëmbën nga presionet, atëherë pastaj kjo është një tjetër gjë. Por që do ketë presionin, po them ky është vetëm fillimi. Presionet do të sa më fort do gërdasi Spaku, aq më fort do vi reagimi nga krau tjetër. Unë në pjesën e parë kam shtuar edhe një pyetje tjetër për shkak të ngjarjeve të orëve të fundit të dhe në këtë pyetje nuk do të jetë protagonistë zoti Hoxha, por Sejamini dhe Tela. Sot gjykata e lartë, zoti Sejamini, ka zbardhur vendimin e 27 dhjetorit për vulën e Partisë Demokratike, që është bërë, do më thënë, këj problemi vulës është bërë një në kalendat, është futu në kalendat greke. Do më thënë, dhe nuk kuptohet, po duke si kur ka një reflektim edhe të gjykatave. Si do më, duke patur parasysh që kështë një reflektim, ose të është një vendim i gjykatës së lartë të Republikës Shqipërisë. Çfarë thuhet në këtë zbardhje? Do të thënë, gjykata e lartë duket hap një farë, hap një ndresë, një dritë të jeshile për të zgjidhur ky problem, i cili është në kufit e absurdit. Është shumë e çuditshme, do të thënë, për gjëra të cilat shumë kush i di dhe shumë kush e di se çfarë është, kujt i takon kjo vulë.
Çfarë ka ndodhur në këtë zbardhje? Çfarë kemi konkretisht? Sot është zbardhur vendimi i gjykatës së lartë. Vendimi i gjykatës së lartë ka dhënë vendimin para 27 dhjetor. 27 dhjetor. Para disa muajsh. Dhe ajo ka kthyer në shkallën e parë. Pra, çështja faktikisht do gjykohet nga para. Por po të lexosh vendimin e gjykatës së lartë, është shumë interesante. Unë nuk marr vesh ka ekspertiza juridike, po vendimi ishte aq qartë. Përpara se të uleshim këtu ne bëm një bisedë edhe me një kolegun mikun tonë, që është po ajo ishte aq e qartë dhe shkruar aq mirë nga ato vendime të shkruara mirë, të arsyetuara, rrithe. Ndonjëherë vendimet e gjykatave shqiptare janë për të studiuar për arsye, për të kundërtën e elokuencës edhe arsye. Mos kuptuar çfarë thonë. Të gjuhës shqipe. Kishte dy elemente kryesore. Domthonë gjykata kishte kapur thelbin e problemit gjykatar. Thoshë, shikoj, çështja në gjykatën e shkallës parë ka qenë rithemelimi, çoj dokumentat për të regjistruar statusi i ri dhe vendimet e kuvendit që mblodhi zoti Berisha. Kaq. Dhe ja njohu, e regjistroi dhe ja njohi të ndryshime, dakord? U mundua që të hynin palë të tjera në gjykatën e parë, por pala i tha, "Ky nuk është proces gjyqësor, ky është një akt i thjesht regjistrimi, sepse partitë regjistrojnë gjykatë." Dhe çdo ndryshim që një parti bën statutit, kryetarit partisë duhet ta regjistrojnë gjykatë, siç vëmë ne në ÇKB për të regjistruar ndryshimet në biznes. Ky nuk është proces në kuptimin proces konflikti midis palësh. Është thjesht një akt që gjykata e lartë quante më sa vota termi sot, një akt, një çështje gracioze. Ku ti ke për të regjistruar një dokument të organizatës tënde? Po, qartë. Dikush e regjistron në ÇKB, dikush në gjykatë. Dhe gjykata e shkallës parë këtë tha, ja njohi dokumentat e rithemelimit dhe njohi që ai kuvendi i rithemelimit ishte kështu. Tani, gjykata e lartë dhe këtë konstaton gjykata e lartë. Gjykata e lartë thotë gjë. Gjykata apelit ka bërë dy gabime. Ka pranuar pal në një çështje zotin Ali Bejaj, që s'ka lidhje fare, sepse nuk ka qenë çështje. Është një çështje tjetër. E para dhe dyta është që nga një çështje të thjeshtë regjistrimi dokumentave, pra gjykata e apelit duhet shqyrtonte. E ka marrë vendimin për regjistrimin e dokumentave gjykata para apo jo? Nga një çështje regjistrimi dokumentash, gjykata e apelit e ka kthyer një çështje konflikti mes palësh, pra ka pranuar pal zotin Ali Bejaj dhe pastaj ka gjykuar kush ka të drejtë midis zotit Ali Bejaj dhe PD-s. Një sekond, domethënë i ka thënë ti s'mundet ta pranosh Ali Bejajin edhe si ankues, edhe si kërkues. S'mund t'i bëj dot të dyja një subjekt. Edhe të ankohet për vendimin e PD-s dhe të kërkoj vendim për PD-n. Po. Të ka thënë gjykata lart. Dhe pra e ka kthyer nga një çështje regjistrimi të thjeshtë dhe këtë thot, gjykata apelit duhet të kishte hetuar dokumentat që ka shqyrtuar gjykata e faktit, a kanë qenë dokumentat juridike të paraqitur nga rithemelimi të sakta, a çështë. Atëherë këtë ka bërë dhe si mendoni? Dhe thot, tekstualisht që gjykata apelit duhet kishte marrë vendimin. Pra të themi gjithë shkeljet që zbulon gjykata e lartë në raport me apelin, janë të fakti që gjykata e apelit duhet kishte marrë vendim se kujt i përket PD-ja. Kush është vajtësusi? Po me sa kuptoj unë tani, se gjykata të kanë filluar të i vënë gishtin kokës, dhe duket po i buzëqesh fati fundit. Me ngjarjet e fundit, sidomos edhe me këtë marrëveshjen që u bë, me disë... Jo, ky vendim është marrë më herët. Sot të dalë vetëm shtjellimi i vendimit. Zbardhja e vendimit, por po dhe zbardhja është bërë në kuadrin e... Por një gjithë duhet thënë. Zbardhja është bërë në kuadrin e ngjarjeve të reja. Po të lexosh vendimin e apelit, duke mos qenë fare jurist të gjykatës së lartë, po ta lexosh vendimin, ti kupton që e trajton trupin gjykues të apelit si një trup diletante, amatore në mos të shitur. Sepse i bën vretje elementare. Pra gjykata e lartë gjen shkelje elementare. Pra ti po diskuton çështjen A, gjykata e apelit e ka lënë çështjen A që duhet gjykonte, si apelim, po ka marrë një çështje tjetër B. Ka shkelur procedura, ka shkelur çdo gjë. Pra e trajton që kështu thua ti sikur të kishte gjashtë gjykata, do menin gjashtë çështje të ndryshme. Një jurist mund ta di shumë më mirë, po ndonë nga arsyetimi duket sikur gjykata e lartë vetëm s'kishte marrë vendimin për ta shkrirë gjykatën e apelit. Po ju mos ta përpushuar nga gjykata. Me këtë rast tani ta bëjmë çik më hapur pyetjen unë edhe për shikusin më të kapshme. Mos po i qesh pak buza dhe doktorit në këtë rast, mos vula ka marrë drejtimin e të Zotit. Është nisur vula drejt Zotit. Nga dita zero, e në vazhdim, kudo thuhet që kjo PD-ja i përket doktorit, sepse ata antarët e PD-s votuan Berishën për kryetar, apo votuan që rithemelimi tjetë PD-ja, gjithë bisedet e tjera janë teknike. Edhe gjykata e lartë, paka shumë këtë gjë ka shtjelluar. Mënyra se si janë marrë dokumentat, se si gjykata apelit ka rozuar një vendim të gjykatës faktit, janë shkelje të ligjit dhe janë shkelje absurde të ligjit. Pra, dhe fjalori që përdor gjykata e lartë në zbarën e vendimit, të lë të kuptosh që vendimi marrë nga gjykata e apelit ishte një vendim klientelist i detyruar. Do të thënë, shikoj, pse e lëm gjykata një moment. Cili është thelbi i kësaj çështje?
Zoti Berisha do në të rrisë kuvëndin komtar të Partisë Demokratike, se është harruar. Ja kërkoj, partia nuk ja thiri, ata që ja thresi. Ka drejta thresi kryetari, ka drejta thresi deputetet, ka drejta thresi këshilli komtar. Dhe Zoti Berisha duke mos patur mbështetjen, sa atëre partia ishe me Zotin Basha, ju drejtuan Tarsis, mblodhën firmat ata dhe morën që është e parashikuar, mblodhën firmat dhe bën kuvëndin komtar. Sipas statusit, statusi jep të drejtë dhe anëtarëve të këshillit kombëtar kush janë, për të më. E bëri kuvendin kombëtar, u mblodhën si u mblodhën, duhet ishin sa ishin, u morën vendimet, shkarkuan Zotin Basha, ndryshuan statutin dhe pasaj hapën garën për thelbi kësaj çështje është kjo gjë. A janë këta persona që kanë bërë kërkesën për thirrjen e kuvendit kombëtar persona të vërtet, janë këto numra dhe u mblodhën aq njerëz në mbledhjen e kuvendit kombëtar sa mbledhet jetë e vlefshme. Kaj do të bëj gjykata? Sot, gjykata thua ti mori përsipër gjëra të tjera. Kurse gjykata e apelit mori përsipër gjëra të tjera, ta trajtonte si një çështje konflikti mes palësh. Tani, sot që ne jemi, a ka dyshim që ai kuvend ka qenë kuvendi i antarësisë, ka qenë me Zotin Berisha Shumica dhe vendimin e tij? Pra a ka vënë njëri dyshim sot që ajo shumicë e Partisë Demokratike që ka marrë ato vendime i ka përkitur Zotit Berisha dhe Zotit Basha sot? Kjo është thelbi. Qartë. Sepse gjithçka që gjykata gjykoi është kjo gjë, a ka qenë legjitim kuvendi që bëri Zoti Berisha? Ai ka pasur ai antarët e Këshillit Kombëtar dhe antarët e Partisë Demokratike. A është i ligjshëm vendimi i këtij dhe sot nuk ka pikë dyshimi për këtë gjë? Kjo ç'është pikë dyshimi? Po, sigurisht. Merr këtë duash. Merr antarët e Këshillit, sepse po të shikosh pse ç'a ndodhi Zoti Basha që antar me mblodhi Këshillit Kombëtar pa duke i përjashtuar 300 rekrutë antarëve se nuk i mbitë dot se nuk i kishte shumicën. Ka edhe në një plan tjetër mos jam se po, ne kemi në këtë vend të 30 sa vjet dhe e shikojmë të gjithë çka ndodhur, e kupton? Po, doktorit shkret edhe jetën merja, po vulën ai vetëm këtë vulën ja morën. Të mos ikte ja morën. Po Zoti Basha me Zotin Rama ja morën. Dhe vulën dhe ai këtë nuk unë jam i bindur që edhe po të mos ish larg qoftë, ai këtë nuk do pranojë dot edhe në ikje në marrjen e vulës. Tani ai vulën nuk mund ta. Tani kjo. Kjo është një histori banale, po gjë më banale të mes është që ky lloj debati zgjat prej 2 vjetësh dhe ka mbajtur peng partitë politike, mban peng dhe politikën shqiptare. Qartë. Domethënë disi është kjo çështje, të duash të divorcohesh dhe gjykata tavanon derisa të vdesësh. Po ndoshta edhe ky Rama i do divorcohesh tjetra, që mund të themi. Rithemelimi këto 2 vite ka jetuar dhe pa vul. Ka hyrë në zgjedhje. Ka jetuar, mbjetuar. Ka marr 5000 vota pa vul. Grupimi Lulzim Bashës pa vul nuk ekziston dot. Ylli ta thënë. Po dhe ta thua se edhe Rama ndoshta Rama ndoshta ka filluar të se jamin. Ja dhe Orxhës edhe tikim. Edhe Orxhës edhe tikim pse. Edhe Rama ndoshta se ka edhe Rama sa vjen dhe piqet më shumë. Ndoshta e ka kuptuar që vula i takon Saliut. Në vula në pamjet parë. Se dhe pa shenjë të Ramës nuk kalon dot vula kështu. Vula në edhe me gjykatës jamin. Pa shenjë vula në pamjet parë. Duket sikur nuk ka problem Berisha sepse ai është vetë vula. Ai s'ka nevojë për vula, tregoj që e mori partinë. Por kusht dhe pse duhet dhe vula, ajo drejt vule? Qartë. Sepse në vendimin e fundit që pash para mos gaboj para 2 javësh, KQZ-ja në ndarjen e fondeve që bëri për partitë politike të këtij viti, i akordoi partisë vulës që ka vulën falco. I akordoi sa ishte 1 milion euro. Ata kanë parë. Tani, me atë cop vule i mbeu 1 milion euro atë komisioner. Ne ta mbaroi. Me këtë cop vule, atë cop vule, ajo vlen 1 milion euro, me 1 milion euro. Te 1 milion euro. Jo, më dëgjoj një minutë. Pa është kjo para olla. Një tjetër patjetër, por nuk është për një parti, në opozitë. Për 1 milion euro kushti e po burdan. Një parti që kërkon pushtetin 1 milion euro. Dakor, po i kanë. Ore pushtetin ja se morë pushtetin pak të merr. Një parti në opozitë. Ti. Një parti. Ore se ti merr dorim të xhiro 1 milion. Ti merr më të madhen ore që do të ndodhë. Po ja se morë pushtetin. Oj lli. Të mos i mash as 1 milion. Një parti në opozitë. 1 milion euro nuk janë pak, janë shumë. Sidomos në këtë kohë që kërkojnë transparencë, thonë nga i gjetët lekët. Ndërkohë për një parti si ajo që i ka mbetur Zotit Basha, 1 milion euro ato janë shumë, sepse ai nuk ka nevojë as të shpenzojë aty. Ai ka paratë paguara nga shteti. Dhe në këtë momente, kjo është qesharake kur shikon dhe si skem. Sali Berisha nuk ka vulën, po ka votat. Lulzim Basha ka vulën, ka dhe lekët. Ka vulën dhe paratë. Dhe tani kjo është vota, punë e madhe që s'ka vota. Ai se dhe të shkoj të fituar një herë. Saksu, nëse gjykata e lartë e detyron apelin për të marrë një vendim shpejt apo apeli mund të presë edhe një ditë. Po pra, këtë do thosha unë në mbyllje tani tela. Ka marr lekët ai. Oxha, ja, shikoj. Haka shkon tek i Zoti, këtë radh duhet thuhet, jo vetëm haka te i Zoti, po edhe parat duhet shkojnë tek i Zoti. Po pra, po tani ne nuk e dim se ne do të Rama,
kohën që do i caktoj vetës apelit për marrë këtë vendim. Tela, jo vetëm apeli, se aji e këthe më shkallë parë. Në apel, në apel. Apeli, apeli, apeli ka këtë. Apeli do të marrë i vendim, s'ka më shkallë parë. Apeli... Se shkallë shkallë parë. Në apel. Qështja, zotri, jo e ke gabim. Në shkallë parë. E ke gabim. Dhe të pjesë po deshe, por është në një emision tjetër. Apeli, pra apeli. E është të kthyer në shkallë parë. Kata lart i thot apelit, ti duhet merri vendim për këtë çështje dhe mos rrit. Ju lutem ma verifikoni është kthyer në apel apo me trup tjetër në shkallë parë. Apeli me një trup tjetër gjykues duhet vendosur se kujt i takon PD-ja. Ore unë di na shkallë parë tani po mua do ma shkruen sa më parë këta të mitë. Zakonisht në njëherë këto kur duhet patjetër këta të shkruen shumë shpejt gjëra që s'duhen dhe shumë ngadalë gjëra që duhen më njëherë. Se do të kalojmë, do ikim nga kjo pjesë. 26 faqe vendim. Shikojmë në shkallë pjesë, se ti ke... Kjo është verifikuar drejtin, por... Prishen e vendimit në 24 datë 3.3.2023 të gjykatës së apelit të jurisdiksionit përgjithshëm Tiranë dhe dërkimin e çështjes për shqyrtim pranë asaj gjykate me tjetër turp gjykues. Pranë asaj gjykate me tjetër pranë apelit është kthyer. Pra, vendimi i shkallës parë do gjykohet në apel. Atëherë ndërruar të shikues, kaq kishim për pjesën e parë. Zoti Hoxha, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi, ju kishit edhe një problem të vogël tuaj në këto. Jeni i lirë tani të ikni, ecni, të kryeni punën e detyrat që keni. Ne do të vijojmë me dy kolegët, do të shtohen në Irena Beqiraj, në ishtë vëndës ministre financave, ka qenë kjo semin. Po është eksperte nga... Dhe eksperte e njohur. Financiare në vend. Financiare në vend. Nga eksperte e njohur. Se kjo puna e zëndës ministrës është e përkoshme. Eshtë... E përjeqme është profesionalizmi. Por e këtu gradat të tjetë tonë kur s'kanë... Kjo ka. Dhe puna jote. Jo, kjo ka grad tjetër, e kupton. Ka grad, po ka që s'kanë grad tjetër. Me qëmë së jam të e pjesa tjetër, Ylli. Në apel më shkruen. Në apel, në apel. Me qëmë së jam të e pjesa tjetër. Filojnë ju sot Sazanin, se kemi dhëna interesante dhe apel, e është historikë të vazhdoj. Kemi dhëna për të ejnëte. Pa dhëna tjera, Sazanin, së vetëm. Kemi dhëna për të ejnëte, në atere. Ti mos alëtja fusë. Irena Beqiraj dhe Arlin Qori i shtohen në lidhje direkt, do tjetë gjenë zburimi, dhe ne do të fillojnë me njerë pas publicitetit.